E kemi nisur me Energy programin për sot. Mirë se vini në At The Movies në Top Albania Radio, në programin tuaj të filmave me mua Edin dhe kolegen time Edean The Redhead. Përshëndetje Edison. Ky është emri i ty vërtet. Është e vetmja në këtë institucion që më thret Edison. Patjetër, sa muzikale ti e mundshme. Dhe unë që kthej kokën, kush është ky, dhe harroj shpeshherë që e kam emrin Edison. Subkonsciencia jote që po të fton. Më shumë e besoj që e kam Alejandro sesa Edison. Megjithatë, sot do të jemi këtu për të folur për filmat. Unë dhe Edea në fakt vinë nga një atmosferë shumë e ngrohtë kinematografike, se mbrëmë ishim në premierën e Legjendës së Bastunit, ku bashkëpunuam mirë, ishim një tim. Faleminderit për gjithë kooperimin që më dhe mbrëmë. Përveç 45 pyetjeve të tua në momente të papërshtatshme, Edi ishte mbrëmë subkonsciencia ime. E vërtet, dhe zbulova një anë tjetër tënde, që më pëlqeu që nuk e humbe kontrollin. Unë domethënë vazhdoja bëja pyetje dhe më okay, domethënë gjithsesi pavarësisht tensionit përgjigjen e jepi. Se çfarë kemi bërë mbrëm, do të keni mundësi ta shikoni shumë shpejt në YouTube, intervista me aktorë të ndryshëm dhe me personazhe që mbrëm ishin pjesë e Legjendës së Bastunit, distribuar tashmë nga Top Channel Films. Është një rikthim, një director's cut, pra një modifikim, po themi, i filmit, sepse premiera është dhënë në fund të 2022-shit, mos gaboj, dhe rikthehet sërish. Si kalove mbrëm? Fantastike. Mund për nëse do më pyesni të mua, e kam thënë në emisionin e kaluar që mund të jetë ndoshta filmi më i mirë shqiptar i bërë pas viteve 90. Është një nga ato filma rrallëherë, edhe po e pranoj këtë gjën publikisht, mund të shoh një film shqiptar më shumë se një herë, pasi kuptoj gjithë plotin dhe nuk është se kam një interes për t'u rikthyer, por është i vetmi film të cilit do i rikthehesha. Serioziteti i përgjigjeve që pata dje nga aktorët edhe pesha që kishte lënë filmi tek ta ishte me të vërtetë e rëndë dhe besoj që absolutisht këtë gjë ka për të lënë edhe tek publiku. Veç Legjendës së Bastunit, ne kemi edhe disa premiera të tjera në Cineplex, ndërsa në pjesën e dytë programit do të flasim për dy seriale që unë i kam shumë qejf, besoj edhe shumë prej jush, dhe që do rikthehen njëri në maj, tjetri në qershor. Do ta nisim programin me Madonna Like a Prayer, është kolon zanore e njërit prej filmave i cili pritet të vijë në muajin korrik. Është bashkëpunimi i Wolverine, në fakt që rikthehet pas shumë kohësh bashkë me një antagonist tjetër që do ta zbuloni sigurisht kur të vi premiera e filmit. Kështu që do të rikthehemi sërish pas pak, ikim pak në muzikë dhe kërceni të gjithë bashkë me ne. Rikthehemi sërish në program, është momenti tani për të folur për premierat e kësaj jave në Cineplex, ndërkohë që bëjmë gati trailerat pak nga pak. Njëri prej tyre është në fakt If titullohet, dhe unë vetëm nga aktori John Krasinski mendova që është horror, dhe në fakt as pak nuk është horror. Është tërësisht e kundërta e horrorit. Jam mësuar me këta filmat në heshtje që ai luan, edhe domethënë mendoj që gjithmonë ai vetëm është për horror. Dhe është një bashkëpunim midis John Krasinskit dhe miqve të tij Ryan Reynolds dhe Steve Carell, dhe zakonisht kur bashkëpunimet vijnë me njerëz që ti i ke miq, i konsideron si familje, ka raste që dojnë, sepse ky afrimiteti midis jush ju bën ndoshta vetë neglizhoni gjëra, ose është një bashkëpunim aq i mirë sepse kuptoheni telepatikisht me njëri tjetrin pa patur nevojë ti përshkruani të gjitha proceset, dhe ndoshta ky është rasti bazuar tek traileri i cili ishte mjaft interesant ta ndjekim pak tani. Nga aktori John Krasinski, i cili gjithashtu ka bërë regjina Quiet Place, The Hollers, Ifs ndjek historinë e Beas, një vajze vogël e cila fiton aftësinë për të parë miqt imagjinar të njerëzve, të quajtur ndryshe Ifs. Ata janë braktisur nga fëmijët që kanë ndihmuar dhe janë jashtëzakonisht shumë të dëshpëruar dhe rrezikojnë zhdukjen. Miqt imagjinar, mendimin e Beas dhe fëmijët e saj Kel, do të mundohen të gjejnë fëmijë të rinj, të cilët do i duan po aq sa që deshën ata të vjetrit. Dhe në fakt kasti më bëri shumë përshtypje. Zbuluam që në fillim që është John Krasinski në rolin kryesor, po janë edhe Ryan Reynolds, Emily Blunt, Steve Carell dhe shumë aktorë të tjerë, që do thotë se filmi është shumë interesant. Dhe pikërisht unë unisa nga Quiet Place, që mendova që do jetë një gjë e ngjashme, po në fakt është krejt e kundërta. Kështu që duket se subjektin e ka shumë interesant të paktën, dhe me këtë kast aktorësh është padyshim një film mjaft i veçantë.
Mirë, tani kalojmë tek The Strangers Trilogy Part 1. Edhe ky në fakt duket sikur është një nga ato filmat që Edeas i pëlqen, kam përshtypjen teksa lexova. Çfarë ka po? Rriheshta, ajo si jam pa për ta parë. Rriheshtat e para të atë këtij filmi. Po për çfarë bën fjalë? Atëherë duket sikur jeta e një çifti të ri të fejuarish sapo ka filluar, por pasi vendosin të kalojnë një natë në një kabinë në pyll, për shkak se magjina e tyre prishet, ata përballen me një band misterioze të maskuar, të cilët në mënyrë të pashpirt do t'i gjemojnë drejt vdekjes hap pas hapi pa asnjë arsye. Pra ti shkon të prishet makina, mbeten në pyll, mendon se aty do kalosh atë natën romantike me të fejuarin tënd që do jetë një nga kujtimet tuaja më të paharrueshme. Rezulton të jetë një kujtimi paharrueshëm, po jo ashtu siç e prisje ti. Shumë interesante edhe ky, dhe duket se kjo trilogji sapo ka nisur dhe pastaj do të kemi sigurisht edhe pjesët e tjera për tu plotësuar. Ndjekim edhe një herë trailerin e The Strangers Trilogy Part 1 për të kuptuar se për çfarë bën fjalë. Me siguri trailerin do të keni mundësi ta dëgjoni edhe në momente të tjera për të bërë edhe zgjedhjen tuaj për filmin. Okej, okay, ndjekim pak. Mirë për të gjithë ju që këtë fundjavë jeni të lirë dhe nuk e dini se çfarë mund të bëni, çfarë filmi të zgjidhni. Mund të zgjidhni The Strangers Trilogy Part 1 ose If nëse doni të shikoni një film që nuk është horror i frikshëm, po ju kujton atë fëmijërinë nëse keni padhur, por edhe nëse jo, miq imagjinar. Ti e di? Kam patur. Ke patur. Duket. Duket. I shikon më apo më rrallë tani, por që miqt imagjinar mendoj që janë një pjesë shumë e rëndësishme e rrugëtimit të një njeriu në jetë. Nuk mendon kështu? Un kam qenë një fëmijë me imagjinat të zhvilluar, por jo se kam patur miq imagjinar. Një imagjinat të frikshme. Të shfrenuar gjashtë asaj. Të shfrenuar po e po, por. Mirë. Miqt kanë ardhur në forma të ndryshme. Okej, okay, shumë e detajuar për okay, këtë. Mjafton, mjafton. Gjithsesi mendoj që audienca jon që është e pavendosur se çfarë të bëj këtë fundjavë, sado ne duam të reklamojmë The Ifsin edhe The Strangers Trilogy Part. Zgjedhja e duhur tani për tani për momentin është Legjenda e Bastunit. Për të gjithë ju që nuk e dini se për çfarë bëm fjalë, ndjek historinë e Çeskut, që është një djalë është i vogël shumë inteligjent, i cili mbetet jetim në një moshë shumë të vogël, dhe atë pali, një prift dashamirës, vendos ta edukoj vogëlushin në manastir. Por jeta e tij do të ndryshoj përgjithmonë kur në Shqipërinë pas luftës në pushtet vjen komunizmi, i cili vret persekuton njerëzit e tij të zemrës, vëllai i tij që po nuk dua t'ja u zbuloj të gjithën, po shkurtimisht është se si tregon historinë se si dy vëllezër që janë aq të afërt me njëri tjetrin në fëmijëri, për shkak të ndasive, pozicioneve të punës, komunizmit etj., do të bëhen armiq me njëri tjetrin pasi njëri prej vëllezërve është komunist dhe tjetri është pikërisht Çesku, i cili është një prift, jo një prift hë për hë sepse ende nuk është kthyer në një prift, por është drejt rrugës për t'u bërë një prift. Ama historia vijon me ndjekjen e një amaneti nga Atpali që ka të bëjë pikërisht me bastunin legjendar, prej nga vjen dhe titulli, i cili është edhe magjik deri diku, dhe është e vetmja gjë që e mban Çeskun gjallë gjatë këtij kalvarit me vuajtje dhe i krijon këtë dritaren e shpresës në një vend në pamje të parë të pashpresë. Shumë saktë, në fakt edhe është pikërisht ajo që komunizmi ndoshta bën në vetvete, që dy njerëz që janë miq i rikthehen edhe në armiq për shkak edhe të interesave, po për shkak edhe të rrethanave një sër gjërave të tjera. Megjithatë, filmi nuk flet vetëm për komunizmin, megjithse i është dedikuar në një farë mënyrë asaj periudhe, po flet edhe për linja të tjera të jetës. Interesante gjithashtu është se personazhi kryesor Çesku vjen në të gjitha dimensionet e ti, vjen që kur ai është një fëmijë shumë i vogël, që luhet nga një aktor fëmijë, pastaj se s'po i zbulojmë aktorët, pastaj vjen në një mosh, po themi, të mesme, në të njëzetat, dhe pastaj vjen në mosh madhore, apo le themi në pleqërinë e ti, kështu që edhe kohët e filmit janë goxha të ndryshme, kostumografia, skenografia është e gjitha një perlë dhe po themi që do të futeni tërësisht në atë botën e atyre viteve dhe pse jo për të kuptuar në të gjitha dimensionet edhe se si ka funksionuar Shqipëria ose një po themi pjesë e Shqipërisë. Në fakt ngjarjet të zhvillohen në Mosgaboj në zonën e Nën Shkodrës, atje ku edhe katolicizmi ishte një fe goxha e përhapur përpara se komunizmi të vinte.
Dhe duhet përmendur fakti se ka një cast fantastik aktorësh, Vasian Lami, Ndriçim Xhepa, Ermira Gjata, po ajo çka mua më ka mbetur si ajo aftertaste, ajo shija që ke pasi provon një ushqim, një film, është pikërisht grupi i fëmijëve të vegjël. Më ka kujtuar atë periudhën kur ne kemi patur filma shqiptar si Kur po xhiroj një film ose Tomka dhe shokët e tij, që janë kujtime për brezin tim, sidomos janë filmat e parë që ne kemi parë shqiptar, kanë qenë ata. Dhe kisha kohë pa parë në ekranin e madh fëmijë që janë gjithashtu aktor shumë të mirë. Dhe kanë bërë një punë shumë të mirë që nga fëmijët e vegjël deri tek aktorët e mëdhenj që janë pjesë e legjendës së bastonit, si Ndriçim Xhepa, Vasian Lami e shumë të tjerë. Kështu që me të vërtet zini një vend për të parë një film të mirë, ndryshe nga çfarë jemi mësuar të shikojmë aq më tepër, që tani po themi e ka marrë në dorë Top Channel Films, edhe ajo filmi do të bëj rrugtimin edhe do të vi tek ju der më der, kështu që besoj këtë mundësi të dytë nuk duhet ta humbisni.